Siç kanë lozur gjithë shqiptarët, 5-7 dhe lozin akoma, me kuqe me ma çdo lloj moshe. Kam lozur para 4 vjetësh këtu më bën video për të më ulur këtu, Wow. nuk e di kush ma bëri, e din e gjithë shqiptarët. Edhe më kritikuan. Ky Ma jep thani edhe asë llogari jo, profe. Ky A jep s'u do llogari me botës. pushime, Jeni kam mbajt bravo. familjen time dhe mbaj familjen time, jam e njerëz të në shtëpi. Tani të lutem mos më çani karin, se do t'u qiro. Oho. Kupton apo jo, se po mbaj shumë. Qetëso, o Klevis, qetëso. Qetëso, ora. O, Ben, Ore. o, bravo. O Klevis nuk jep dot asnjërit llogari o burr se ça bën o burr. Ti nuk do të detyron Po askush të qeshim gjuaj. ta e kam me këta, prandaj po shaj, se po Ore, qeshim me komente, po na qeshim mos komente. o. Ore sa të kam gjujtun ty s'ka gjujt askush ty ore, edhe s'ke s'të them dot pse luan apo pse bën, puna tënde që bën ore. Ua. Jo ka pir djali, mos më qeshim me komente mua kot ore. Po mi Jo më me lëri familjen çu. me mua. Po lëri Se kam komentet fshirë o motrën burr, në mos u TikTok. merr me komente. S'ma o kari burr. për TikTokun fare. E kupton, futem këtu, bëj humor, bëj shaka. Okej, jam futu për lek. Si gjithë të tjerët, e kupton, jo me mua me familje, shoku. Me mua me familje jo, vlla. Të s'kam unë njeri këtu në për live, e din të gjithë. Me këtu me familje, s'kam unë njeri unë, as me familje, as personale, as gjë, kemi bërë humor shaka, kur ka qenë që kemi bërë shumë në përgjithësi, që kemi përplasur, kam thënë fal, kaq, e kam thënë atë fal, jo për frikë, po për O profe, kam pas merre vajle, ande jo, për merre. duart, kam pas Sa ti vajle, be, vlla? për duart, e gjithë publiku. Ja ti Ose be, përsëris qa më vlla. thanë është S'ma i Bëj ringoj. atyre atje u Po jo qivaro, vetëm mua nxiti ta që bëj këtu. qitje, vlla. Jo vetëm mua ta bëj qitje. Qa po Se i këte bëj? nga mua s'vjen dot, ai, po Bullizime merre me ti mua ande, ju. po. Më shani mua me familje ju me komente. Më shani dhe këta mua. Më rëndohet plaka andej. Plak unë s'mur këtej unë. Edhe unë s'kam qa unë bas. Unë tem boll, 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 boll. Bolla, ma, bolla. Bolla. O Don Korça, bolla. pse qesh o Don Korça? Edhe na nxini sikur jam ta, po nxini mua keq. Po jo, shok. Po jo, vlla. Se s'ka qenë kështu TikToku para, i qifsha jetën. Para 3 vjetësh, 4 vjetësh. S'ka O, qenë kështu Klevis. TikToku. O Klevis, të të bëj një pyetje. Klevis, dgjona. Ore, vlla. A mendon në vetvete se ti ke gabime, si djalë? Ore, nuk është asnjë perfekto, të gjithë kemi gabime, vlla. Ore, mirë, ma mirë, nuk po them gabime se theve një vazo lule, re. Po them gabime në punën e TikTokut. Po gabime kemi të gjithë, edhe gabojmë, vlla, themi fal, vlla, se përsërisim më, vlla. Okej, Unë njëri shumë bukur. sinqert jam, po nuk bëj as intriga, as kam bërë ndonjëri intriga, as kam përplasur ndonjërin me ndonjërin, as ndonjërin, as ndonjërën. Kush më ka respektuar, e respektoj. Edhe popullin, edhe na njerëzit që futemi këtu, kë e kam tepruar, kam thënë fal, o vlla. E kupton, kam ngrit duart lart, kam thënë fal, o vlla, se kam gabuar, o vlla. E kupton, vlla? Kur kërkoj një herë falje, mbaroj filmin. Po jo tani ma bin ta bel shitje, o vlla, se s'jam unë për të bërë ta bel shitje. Se i gënjen mendja, kupton tani. Bo, stop, aq ka lezet. Jo, më kalosh mua te familja, e kupton. Te familja jo, vlla. Se aty mi herë syt mua pastaj. Ta thash një herë, ore, djali, e vetmja gjë duhet ta sqarosh një herë e mirë këtë muhabet edhe mbyllë këtu. E Se ti sqaroj, o vlla, e sqarova. I thash mos më gasmo më në familje, më tha më fal, tha. Edhe mu betua. Biles kur erdhi qeshi. Qeshi i thash çam qesh. Se i E, merr po, shumë tani. djali, më i merr për gallat. Rio vlla, bëj gallat. Okej, pra unë ja thash, ja kam thënë, bëj gallat me mua, hajde bëjmë këtu kuadër loje. Si bëjmë gjithë me një tjetrin gallat. Si bën profesori batut me mua, unë bëj me profesorin, Nazari me mua batut, unë bëj me Nazarin. Mos ke kozin Fabio këtu, Lala o bën me profe. mua gallat, batut, unë bëj me Fabio Lala. Mos ke batut. kozin këtu. Pa jo me familje, o vlla, se s'po sha njeri me familje, o vlla. Se kush më shan tani unë normali që do ta shaj, o vlla, se njeri jam dhe unë i qifsha jetën, apo. Ah, me kë Do gaboj, të dalësh se ti fal, o do vlla. bëj ta fus kozin, se se fuzon ndryshe, se është lavin e tij. E kupton, po jo të më të preki mua familjen, ja kam thënë më shumë herë, Okej. po ja ku e ke. Ja ku e ke dhe profesorin e të gjithë me radhë. Me çuna që futem, i kam thënë, vlla, edhe goca që futem, vinë provokon vetë me komente. Na tjetri, na tjetra, na tjetra, na tjetri, vim vetë, vlla, unë si, unë si bijem qafë. Një minutë, ore një minutë. Më Mos i ke bijem sharti qafë, mua? vlla. Përshëndetje. Ha? Më ke sharti mua? Se unë s'kam Jo, shartë. s'të kam sharë, po t'jetë për të sharë. Jo, as unë s'kam shartë. Tani e shoku, do ta lëm këtë muhabet Jo. bashkë. Okej, me familje mua mos më prek më vlla. Ta Ma them as ti sinqerisht. mos rri serioz, vlla, bë shaka. Jo, me mos mos thuaj Po kur vlla, vetë, të po thash ti. shakall, më thuaj çakall, vlla. Ore, mos më thuaj çakall mua, mos më bëj mua bër ofendim këtu para live-it. Me demek të marrësh ti super xhiro që ti je O, dikushi profe, dhe një unë jam të minutë, më o, ulësh profe, mua, një sikur minutë. unë jam askushi, e kupton? Okej, një minutë. O profe. Jemi të gjithë barabar. A Bëj kam shaka falje, në vlla, mënyrë që po i tjetër ta them një pranoj minutë. vlla. Po Një jo minutë. çakall mua, se çakall nuk jam unë. O vlla, i them këtit, thuaj Se dhe për ai shembull, Arjan Çani, grua Qiri, motër Qiri, që e tha atë llafin, e pa vet ai ç'a bë. Ai Arjan Çani pidh motra. E pa vet ç'a bë, i mori telefon me kamerë vet. Njëri të me kamerë, i mori mua me kamerë. Ç'a kam bërë unë thara, mamere. E kupton? Edhe s'më fton mua mua, prandaj s'më fton mua i motër Qiri mua. Te emisioni. Tani si i the këto fjalë do të ftoj është e sigurt. Ka për të ftu, ka për të ftu. Tani do të ftoj tani. O Klevis, Edhe në ti duni herë se o profe, kam një pyetje. Tani, unë për shembull kur e zëm, po të zej ty o profe. Them ty o vllai çakall, edhe të them më thuj edhe ti çakall. Qa të keqe ka këtu? Në qoftë se bjem dakord të dy, po, po në qoftë se ai s'pranon, Po pse s'pranon më vlla, qa? Po jo, mos më thuaj mua çakall, po ç'a më thuaj mua çakall ti? ja thoj po ta Po ulë. Arjan Çani më vllai ta ka thënë. Pa i arsye. gjithë tha, i qifsha rob të Arjanit, o vlla. I qifsha grua mu pidh. Pse e shan ma i të ka marrë të emisioni. bro. Se na keni qarë karin. Po më thëmë çakall mua. Klevis, ti, po o, miro kush avash o Klevis, se tani edhe kjo vajza që është këtu tani. Ja, Po jo, ma të... Po, Klevis, e pyeta këtë gocën çfarë? Flasin si dojnë. Gjon, Gjon. Okej. Ah, E pyeta këtë gocën çfarë i thash. Ori i thash kot me të pyet. A do ishe Po mirë, lere këtë gocën, lere këtë gocën, se është më janë kjo, lere këtë gocën se ka punë të veta kjo. Ty po të drejtojmë ty. Më me familje, mos më prek më me familje se Kam prek më vllas po Të përmend mora gjë çfarë para 3 orësh ja mora numrin mafjes. Të shkuti dhe mafja, thash, Po s'thash po ja gjë, ti, djalit, se djali pi dhe s'di qa thot. Nuk bësha, mi që bësha ka me mua, që më ngacmon vet. Që e bën për lek, tu e mora vesh, unë se të gjithë për lek e bëjnë këtu ne po. Tani ka një limit, me familje mua jo. Se nuk të merr njeri për sipër në këta vlla, as këta TikTokut, as jashtë TikTokut. Jo, dhe unë... Po më në sy djalit, se po të, unë jam që të toleroj shumë. Mos e merr për dobësi këtë, edhe merre serioza, mos më bëj mua si piç këtu në live, që të qeshësh. Qa ke Mos më pirë, ngacmo me familje, po të them, Ke valla. pirë malti tani se unë s'të fola asgjë, më s'fola asgjë. S'kam lidhje unë qa mendon ti me mallin, me Po, leshin. ç'a pate shumë valla. Të s'pi mallin. Po me familje jo, mua. Se unë s'po Unë të thash qaj, mos as ke kam pirë qarë një asgjë. vizë pa dashje. Me familje mua mos më prek më vlla. Okej. E lën lekët. Ore, Gjona apo jo, po të them, ore. Po pse je nxehtë më vllai, se unë s'përmend as familjen. Me familje jo, se unë s'kam prekur. Ri mirë me mua, po të them edhe një herë. Me familje mos më ngacmo. Po s'ka hajde, smoj, nos po s'ka këtu, shans me të ngacmu, Bëjmë shaka po me njëri tjetrin, as ja prekin familjes njëri tjetrit, as kush. Po vllai, me familje s'përmeni kurrë se s'jam legenur. Jo, po mos më thuaj mua, më dalë që mua para 4 ditësh atje që kishe thënë me telefon atje. Ku ti çosh policin ti? Ty e. Ha? Pa hajde sille policin. Tani, na ta marr telefon. Sille policin. Ta marr telefon. Merre telefon policin. Po, Duro. që është ky spiun, o, ky është nga spiunë. Ke gjë të shtëpia? Po ke gjë? Që si bën kjo gjë të shtëpia? Ke gjë? Ka ka vash, shoh. Po miro, më ke pa ndonjëherë mua të të ofendoj ndonjëherë me familje, vlla. Ore, ha, po më thua, a do me sjell Më ke policia? pa ndonjëherë të të A ofendoj me do t'i familje? sjell ka? shefat? Ore, po Marr ta them në shefin. mënyrë Ta marr me shefin. vlla. Xhaxhi shefi. Dëgjoj mua, lere xhaxhi shefi, nëse xhaxhi shefi të qit. Djali. Xhaxhi shefi të përdor ty, jo mua. E Tani do ta marr shefin. Më thuj. Se e di xhaxhi shefi çfarë ta vali Aroni keni. me qetësi, o, se aroni me qetësi, o, vlla. Ore, ta marr shefin. Aroni, o, Luiz. A ta marr Tani, shefin. do sqarohesh me mua serioz apo do bësh këtu në përlekje? Po vlla, serioz, serioz, po. Ka mundësi Shiko, bëj ato live-et e tua dhe mos më rëndo mua më shumë se s'duhet. Se të Okej. mora dhe di në telefon para 3-4 orësh. Të mora në telefon thash, mos më prek me familje mua. Se ke dalë tu më ke bërë dhe me me Kam familje. bërë shaka, kam bërë shaka vlla. Jo shaka, shaka s'është kjo. Më fal vlla, kërkoj falje. Po kështu thua ti, se kështu dhe dhe qyteti, po. Mos e merr për shaka, mos e merr këtë për shaka. Me familje, mos më prek aty ku s'duhet. E kupton se kështu e bëri dhe njëri, mua më prekim aty ku s'duhesh, me familje. O vlla, të kërkoj A, falje. ti e forti tash, Ka nuk bëri e- pastaj djali. Kështu po e bën dhe ti tani, kupton? Unë s'po të shaj, se ti jetë për të sharë, hajde po shajemi këtu, po shajemi për çfarë kuptimi ka. Po Jo, te mos vlla, se nuk shaj, Më ngacmo me familje, po ta them me thjeshtësi, o vlla, po ti ma merr për dobësi. O vlla, edhe po më shajte, unë nuk të shaj, s'kam se me ta shaj. Thjesht mënyra e thjesht që me tek Po vlla. bushe, unë bëj shaka me ty, Po nuk po jam thjesht, me ata që çka të kam thënë, shfrytëzoj. por As për 47 fama asgjë, vlla. Marina Shiko Bey, këta, Tajvani. Shiko njerëzit e tjerë, vlla, që A prekin me kupton? familje. Çakalli, Po s'kam unë s'jam thënë. tip shfrytëzuesi, e kupton? Po shoku, Po imi mos ma nuk. sill këtu të më vej kështu. Ore, ej, një sekond. O vlla, atë kam sha në herë unë ty. Unë vetëm kam thënë Mos më provoko me familje këtu po të them edhe automatik. një herë, o vlla. Automatik. Napoli. Mos më provo. Ta Ato ka tu që tilla, ato se s'ma Tajvani, kari. Pesë Marina shtata. Bey, Kari, Black pit ma kari pare, kush do të Ruleta, la ruleta, la... Vetëm me gaj, familje mos qe. më prek, o vlla. Kaqe. Po s'kam As prek ne do me familje, prekësh, po as do. prek me familje, Ore mos për prek me familjen familje. tate e rujt Mos Zoti. prek njeri dhe- me familje. Ore për familjen tate i rujt Zoti dhe i bekoft Zoti. Po edhe ty ta ruaj Tani. Zoti familjen, i ruaj Zoti vëlla. Po jo, ma vllai, se unë bëj shaka me ty, o budalla, po ti mërzitesh Edhe po. O vlla, pse e merr kaq personale, Edhe po, ta o, asaj, shok. edhe ta atij. O vllai, pse Po, me kaq personale më burr ne shaka kena bë më burr. Ta pse ka tu- bë vëlla, s'po them gjë. unë. Po mirë, jo, si ma do e burr. mbyllim këtë muhabet tani që Po ta të bë burr të e fiksu bet kot e bet legjend fare valla. Si do e mbyllim? Ma në vllai, na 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 i bë Allah se s'gasmoj më fare, burr vetëm. Po jo vëlla. Po jo. Çan do më bëllë. Ore do pajtoheni? Jo, jo. Pajtojuni tash. Ore lere vëlla se më gasmo mua s'them gjë unë 57 as ma kari. Thuaj vëlla, se s'ma kari. Sa Po ka? mërzite mund çik për ato Jo 57 5, po se jo exagjeron ti. 4, 4. Ke loza unë para 4 vjetës 57. Jo 5, pa mirë, mos Edhe thuj më nxorën 5. këtu në live mua për të më ul audiencën mua. Okej, mos thuj 5, Te për mos te thuj valla, 5, valla. 4. Mos të më bëni atë do më bëni një gjë tjetër. e kupton? 4, 4. O zak. Po e di gjithë shqiptarët që kanë ndosur para Djali, 4 vjetësh. djali thuhet çfarë do Po, të po, duash. Jo, shikoj pesë, që la s'u prej bën një. gjë zoti. Për një jepte 5, për një Lozin po. njerëz si gjithë tjerë si s'lozin gjithë. Po, Se ti lozi 5-7 apo. Po, puqorin se O kohë. Klevis, tani okej, me që hape këtë muhabetin e 5-7-ave. Sa le ke fitu atëherë? Ah, u, ky s'kupton o. Po ti Po, vetë vlla, ke po, thënë, na po vesh vlla, kam po se fitu, s'dua- tani po të pyes. Dëgjoj një sekondë. Kozak. Tani, unë po të them, mos më prek me familje se s'të kam prek ndonjëherë me Ore, familje. qa as po- prek. po- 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 po, qa As po nuk them? dua se janë 1800 veta këtu. Jo Ore, vetëm për ti ty, ke po për asnjërin 1800, ata. unë kam 3700. Si të prek me familje, as Unë më kam prek. 3700. Tani do të bësh shaka, bëj. Tani Ore, e qa din po të njerëzit them, që o, ti ku të preka me shti fa- o, profe, ku e preka me familje, më Shqipëria, Mos vlla, i kalon thuaj gjithë me njerëzit. Naxheria me vlla se nuk do do Po filloj. se kam përmend më Mos vlla, më se kam gacmo më me përmend. nënë, o vlla. Se kam përmend më më. më. Vetëm atë mos i thoj se ndryshe vlla ky do filloj nuk pushon seriozisht. E ka stakuar me fjali ka vajtur Amperi atje ku mezi po i mban, se unë e di. Të thash edhe që parë, vetëm atë gjë mos thash se do shpërthej. Edhe sa ti gjejmë njeriu ne që të vete shtëpia që ti thoj bollo Klevis nuk pushon ai se telefonin e ka në dorë ai. E kupton? Kështu që kemi çfarë bëjmë ne vlla pastaj. Ta të qetësohet gjaku Klevisit, sa të vej një rob të çoj ujë të freskët, nuk ka shuaj vlla, dhe nuk Mos e Sami, ashtu, vlla, faleminderit, vetëm vlla, menaxheria faleminderit. mos i thoj me aty dhe je në Respekt. rregull. vlla. Të tjera të çfarë duash, atë mos ja thoj me në pik. Të tjera, pasandaj atë çakall pse s'ta pranon për çakall atë s'mbaj përgjegjësi unë. Për sa i përket familjarëve, mos i thoj gjë. Për çakall hyj unë mik e rregulloj. Po çakall. E, po për punën e familjes jo. Ore çakall, si e rregullon. Se di unë ashtu unë ngacmo. Po filloj prapë kjo. O Klevisi nuk ka njeri keq, po e, e bezdisin e ngacmojnë edhe është njeri kështu Po e vlla, më keni impulsiv. ngarkuar shumë valla, për zotin, më keni ngarkuar Po shumë. mirë, o, Ela, pa ti si e shikon me atë syrin e Për femrës? zotin nuk ka djali i keq. Unë kurrë s'jam zonë me te kurrë s'më ka rënë qafë. Ky është Ela, impulsiv mirë, se ko tani. ngacmojnë me- i fije Okej, këta, se Ela. lihen se këta se Okej, kanë. mirë, pa do të bëj Shumë, një o, njerëz, më një ngarkon pyetje. shumë, valla. Ela, do krijoj Nuk një di djali lidhje. o vlla, nuk e di me djali. Klevisin. Mirë, unë nuk Djali krijoj me lidhje me qesh, Një o, vlla, minutë, hajde, një vlla, vlla, minutë, vlla, Ela, la Ela, la Qo, Ela. ai ai Kam ai një zakon pyetje. për qef. Tani, Pa profesori, se ore, profesori se atë. ore një minutë, o profe, ti bëj një pyetje. O Ela, Po është në linjë të rregull. ma bë hallall, ma një minutë, o ti Klevis. U bëj se mos ty çakall ore shok. Ore nuk thash më çakallër, tha profesori, ore, nuk e përmenda më. E di Ela. fjalën çakall ti apo jo? Ore një sekondë, çakalli thonë edhe i shokut tim ka dy vrasje me rob shtëpi. Ore mos më thuaj Çakall. mua çakall o vlla. Tani. Ore s'kam Isha thënë ka unë në zemra tjetër o vllai. vlla. O vllai Arjan Çani ta E kanë pati gjithë. si bëj zemra. shaka me Nazarin, u- prit një sekond, prit. O baca E ke se. parë si bëj shaka me Nazarin. E ke parë profesorin si bën shaka me mua. Se më thot mua profesori mos më çakarin, okej. Ja pranojmë këtë se ky ka konfidenca me mua, se jemi shok. E kupton, le ça mërzitemi këtu se mërzitemi në kuadër loje. Dakor. Se çdo njeri ka nerva, nerva loje është. ajo. Po që personale s'kemi, as me Nazarin, as me uh, Fabio Lalën, as Fabio Lala me mua, as me as me goca që lozën para dite, asgjë. Mërzitemi të gjithë se është lojë e tillë. Edhe njerëz jemi vëlla, se s'është as jemi perfekt. Po ti mos më ngacmo me familje, vëlla, se unë s'ngacmoj njeri me familje. Jo me familje E ke s'm kam ngacmoj vetuar me në familje se këtu, më vëlla. ti që të ngacmoj me me familje shok. Tani unë ngrë duar them, më falni o të gjithë o vëlla. Them o më fal o vëlla, Jo, mirë, në rregull o Klevis, në rregull. Po, vetëm që qetë, mua po. beti o vëlla. Edhe këtu them fal, Po. edhe atje. Pi edhe një gotë vlla, pi edhe një gotë. Jo, s'ka lidhje gota vëlla.